këtu isha shumë okej, Edhe ky ti u kap kur e ke kënu këngën tane, ka të utallë. Unë të utall? Po, e unë të utallë të raportu? Jo, si isha të utall. Jo, as unë si isha të Komplet utall. isha të e knu me tërë, As unë edhe mu vu kënga Amaneti. Edhe unë isha të raportuar me tërë Me qenien time. mbesën e familjes Unë Jashari, raportoja. kënga shumë serioze, Unë raport- dhe me njëherë pasaj u vu Bini ju të pana. Unë e kum raportu. Ama një minutë. Po de. Vetëm pak. Po de. Vetëm pak. Ja ku jemi pra Unë ka u ndonë laga, çoj lagën me birr. Unë u laga me birr, unë u laga me birr. Ndërsa ti të raportosh, U preka, turp të u preka, kesh. Unë u preka. Ç'është po thotë kjo? Dhe ky, qeshi, këtë si thua. Kjo dhe me ka njeri të Jo, dini tregova. nuk ka punë me raportu. Edhe, Po pra, edhe. profesioni në atë moment, Ja, pra na i tash skem nuk e empati. besoj. Pra na i tash skem empati. Se unë nuk do ta kisha bë kurrë, nëse do të kishte ndodhur kjo gjë. Unë nuk do ta kisha bërë. Ky e bën. Nuk besoj që Jo, ka bo me çfarë ka bo? Jo, Me e kom me po, po, kallëzu, se çfarë? me raportu, e kom lutë për tem. Raportu, se kishte vënë i sen për raportu. Po keshe, ylli muzikës i pit me birë, është lajm. Shkoj që kur rzuki prom si unë më shkoj me thonë ja këtu pra ka ndodhur Po. në shqit jam kur Po zhë unë tash nuk do kemi isha jetë hatri. Ja, Po unë më jetë hatri. që do të kisha parë, tu është ndryshimi njerëzve. Që ti që shtë e me Tu është Jo, unë s'e marr, nëse ti rrëzohesh, unë vi. Jo, jo. Po, nëse- Ai, bash. ti do me ti, a përshë ti valet shumë të vogla, Serioze i ka ke pas marrë dallga. që unë u E vërtet, laga. e vërtet, e vërtet. Do me thënë është gjë e lehtë, është gjë e lehtë kjo. Kjo është gjë e lehtë. Po nuk është gjë e lehtë se po më shton kryt, po më shton kryt që tash piksajnë që jam e Pas tre Po nuk po ditëve. çona me thonë që kjo është dallga në ime në Big Brother. Kjo dallga, jo, Çfarë po që ju bën? rrëzove, Po, edhe unë jam Nuk rrëzuar është jam aty, rrëzu po, kur sa, gjam, se ka që me vo përmena. kur gjam. Edhe unë- Jeta vazhdon. Po unë atë se qujta. Jeta vazhdon, A e Robin. qujta unë e dallë që unë Dallga. rrëzova, u rrëzova dhe kam dy javë, a u përmenda? Ja jam të të pritë se e ke hi ren. Halo e ka përmen, halo e ka përmen. Shpirtërore, O my të shpirtërore, përmen. Shpirtërore. Po, Shpirtërore. ku ndjesh e thyer, jo për birrën e jo për ujin. Po, që ku të ndjeve, thyesh, po, u jam thyve. thyer kur ti ke prekur familjen time dhe të thuash, Jo, s'kam ti frikë. s'kujdesesh për familjen Jo, unë s'kam thënë çka ke Sigurisht. bë për familjen tënde. Çka ke bë? Kush je ti me vlerësuar? A ne që çdo kemi të Kush je thënë ti? natën e Se- mirë. Po pikërisht, Që? s'kam shyqyr që s'pas kam përgjigjur me seriozitet. Ja, nuk e përgjigj Një njeriu kuzhinë. Që tallet për Nuk çdo e gjë. përgjigj kuzhinë. Asnjëherë. Po, Asnjëherë a do të s'ka ta folur. muhabetin kuzhinë, që nuk e përgjigj. Çfarë të kam përgjigjur? Që, këtë Çfarë? di muhabetin kuzhinë. Qa Kuzhinë di që ti më ke thënë për muhabet? familjen. Po. Ty të kam treguar unë Po. gjithçka për familjen po, Jo time. gjithçka. Jo, që shkujdes se shkove të fundit më ke tregu. Shkove të fundit. Po. Edhe? Edhe ke tregu që Edhe? babi dhe mami jot jetojnë në atje në. Po, edhe? Edhe po Po, mendon në që kur rregull, të plaken po. edhe pak me i marrë në Po, Prishtinë. në rregull, kaq. Po, ato S'kam ata thënë asnjë gjë që çka jam kujdesur, ose gjëra tilla s'ti kam prekur. Qa, nuk kupton, e çka e kam dashur ne? Ja, ato është gjë tjetër. Çka e kam dashur? Ato unë s'kam dal kurrë dhe nuk dua unë të fryhem dhe të diskutoj unë, kam ardhur këtu të diskutoj se çka kam bërë unë për familjen time. Çdo.